Spore, për mendimin tim është një vendim populist, populist, i cili bëhet në prag të fushatës elektorale. Arsvetimet që këta japin për opinionin publik, po e marim shembol vetëm dëshmërët, ata janë të përcaktuar me ligjin 04L viz 054, gjatë që edhe aty në ligjë thuhet, sepse vendimet atë hëk dhe të kundri ligjshme nuk është mirë që ti merë një kryeministër, aty decidivisht në ligjë thuhet që nëse dy dëshmorë i ka familja, është 20% e ma shumë, edhe të viktimat civile. Nëse i ka 3-30%, nëse i ka 4-40%, nëse i ka 5-50%, dhe ma në është e reguluar me ligjë. Dhe kësë ka posë nevoj që ti tregoj opinionit publik se këta që kanë dy dëshmorë ose dy viktima marin kaqë, këta që i kanë tri kaqë, sepse është e reguluar me ligjë, kësë ka posë nevoj me thonë vetëm i risë penzionet e dëshmorëve, familjeve dëshmore dhe ose viktimave civile dhe të zhdukërve për 20%, sepse faktikisht rritjen e ka bo për 20%, pra ndaj nuk ka nevoj ta manipuloj opinionin publik se po e bën ndryshe nga të tjeret ata që i kanë 2 dëshmore, 2 viktima, ata që i kanë 3 dëshmore se 3 viktimat, sepse kjo çështje është e reguluar me ligj. Sa i përket... Pra kjo po mashtron? Natyrisht që po mashtron, se është e përcaktuar me ligj, se soj merë familja që i ka 2 dëshmore, soj merë familja që i ka 2 viktima e më shumë. Edhe po ashtu, nuk ka nevoj me qitë shifra se so e marin shumën e beneficionit ose penzionit familje që kanë 2 dëshmore e më shumë, se edhe ashtu dikun rrëth 50 veta janë. Rrëth 50 familje që kanë bi me 2 dëshmore e më shumë, nuk ka më te përse 50 familje. 5-60 familje saktësisht kjo mund të vërtetohet që nuk ka më shumë. Dhe më thonë, rritja është bo për familjet e dëshmorëve 20%, e këta që thotë 2 dëshmorë, 3 dëshmorë, 4 dëshmorë dhe 5 dëshmorë, kjo mund tjetë një numër që është rrëth 50 familje. Po ashtu kemi familjet e dëshmorëve, që në familje kanë 2 dëshmorë dhe nuk kanë pasars, asë nuk kanë prinder, asë nuk kanë fëmi dhe ata nuk e gëzojnë fare, beneficionin apo penzionin, nuk e gëzojnë fare. Sa i përket veteranve, jo që ka rritje, po, ju e dini që ne kemi bo dhe protesta sepse me ligjin për veteranët e luftës, sepse edhe kjo ligjit 04L, 054, 99 për veteranët e luftës, thotë se do të ketë ligjit veçant, dhe prandaj është bo ligjit veçant, i cili i ka lidhë veteranët e luftës me pagën minimale, që ne faktikisht ju e dini që kemi protestuar vazhdimisht ndaj kësoj qeverie, sepse kjo i ka heqë veteranët e luftës nga paga minimale. Dhe duke pos për bozë, që tash paga minimale është 350 euro, dhe po ashtu duke pos për bozë, që kjo qeveri, që faktikisht ka qenë dhe është kundër veteranëve të luftës, se edhe me këtë rritin që e bo 20%, gjitha kategorit të do të përfitojnë tash, dërsa veteranët e luftës ose kategorit e luftës prej 1 janari. Pro, veteranëve të luftës që e kanë, pensionin 170 euro, ju rritë 34 euro, bojnë 204 euro. Me pas qenë ashtu, si që kanë qenë me ligjë për pora, që e kanë ekzekutu ligjin qeverit e kalura, naturisht që veteranëve të luftës do dojtë i bojnë pensionin 350 euro dhe kjo po e bënë 204 euro. Pra, kjo është qështje fushat elektorale dhe nuk duhet të mashtrojë nësë pensionistët që prej që jo ka rritë në kuhën kur kemi pas në inflacion në Kosovë, që ja u ka rritë edhe pensionistëve 100 euro e kanë pensionin, ja u ka rritë 20 euro, 20 euro për 4 vite është turp për këtë qeveri. Kjo qeveri thiret se është rritë bugjeti, naturisht që rritët bugjeti sepse ka pos inflacion, ka pos rritjet shmimeve, është rritur të vëshëja, nuk e ka dediku askon bugjetin e Kosovës, sepse qeverit e kaluar ju e dini kanë shtru edhe autostrada dhe kanë menagju edhe onin e penzioneve. Dhe më thonë, grumullimin e bugjetit kjo QRI e ka bo përshkak se vetëm i kam bledh të hyrat nga qytetarët e Kosovës dhe nuk i ka shpërndaskun.